Pse mos lejohet të shkosh kudo, në kishë e xhami? Sigurisht me respekt për njerëzit që besojnë. Islami, pra feja ime, më mëson që unë të jetoj në paqe me jo muslimanët. Të kem marrëdhënie të mira me ta. Të lutem për udhëzimin e tyre. T'u bëj mirë. Të shkëmbej me ta dhurata, t'i vizitoj kur janë sëmurë. Por, çështja e besimit, secili ka besimin e tij. Unë adhuroj Allahun e Lartësuar një të vetëm. Dhe në momentin që një musliman, pra mendon t'i përzijë çështjet bie ndesh me parimin bazë, me themelin e fesë. Feja, pra secili ka besimin e tij. Në këtë jetë, njeriu është i lirë të zgjedhë dhe të besojë çka të dojë. Por që të fitosh lumturinë e përjetshme, xhennetin, duhet me adhuru Allahun e Lartësuar një të vetëm. Me besu, me pasu profetin Muhammed paqja dhe mëshira e Zotit qofshin mbi të. Nëse njeriu do lumturi në këtë botë dhe lumturinë e përjetshme në botën tjetër, pra nuk arrihet vetëm se me adhuru Allahun e Lartësuar një të vetëm. Dhe nuk mundet që muslimani pra të adhurojë diçka tjetër përveç Zotit gjithësisë. Përndryshe, nuk është më musliman. Allahu i Lartësuar thotë në Kur'an: A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul ya ayyuhal kafirun. La a'budu ma ta'budun Wala antum 'abidun ma a'bud Wala ana 'abidun ma 'abadtum Wala antum 'abidun ma a'bud Lakum dinukum waliya din. Të ftoj që ta lexosh edhe kuptimin e kësaj sureje në Kur'an. Pra çështja është e qartë. Ne jetojmë në paqe me jo muslimanët. Islami na mëson të sillemi mirë me ta, t'u bëjmë mirë atyre, të lutemi për udhëzimin e tyre, por secili ka besimin e tij. Dhe në botën tjetër, nëse do xhennetin, duhet me adhuru Allahun e Lartësuar një të vetëm. Me besu, me pasu Profetin Muhammed, paqja dhe mëshira e Zotit qofshin mbi të, me besu gjithë profetët e Zotit gjithësisë, ashtu siç ata kanë qenë, pa i mvesh Zotit gjithësisë mangësi, pa thonë për Zotin se ka fëmijë, pa thonë për Zotin se ka nevojë për bashkëshorte. Zoti na e mundësoftë me jetu si musliman, me ndru jetë duke qenë musliman, dhe na e mundësoftë i madhi Zot me qenë prej xhennetlive. Amin.